mëngjes, mirë se keni ardhur në BC në mëngjesin në këtë premte të datës 3 shkurt 2023. Dje, mbrëmja e djeshme ka qenë një mbrëmje jashtëzakonshme, jashtëzakonshme, ku di unë, gjithaj shi, gjithaj breshër. Ma dje ishte kaq i fortë breshëri sa e morën për breshëri. Ishte shumë, shumë breshëri, breshëri. Po, breshëri, breshëri. E pe edhe ti Fabi. E pash dhe unë. Sot jam gëdhirë me një balkon të mbushur me breshër. Bëre një plak të bërë me breshër? Jo. Pse? Jo, jo, nuk më vajti mendja. Nuk më vajti mendja. Mirë mëngjes, Bora. Mirë mëngjes, keni mirë mëngjes, mëngjes. Ne nuk e pamë. Sot emrin breshër ose breshëri, do të thotë. Po të kishte bërë mami im në një fëmijë tjetër, e sigurt. Me siguri, me siguri, në moment breshër. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, Romina, urime. Po ka ndodhur kjo? Urime për çfarë? Ka ndodhur dje në orën 11 natës, mbasim bërë. Po, po, po. 10 ca, 11 ka rënë. Po, kam pa ndeshje dje, kërkoj ndjes në gjithë komisarve që kam pa ndeshje nuk pashë atë çka duhet. Por gjithsesi gjëra që ndodhin. Nuk e peti? Jo. Këmën? Jo. Jo. E lexova sot në mëngjes. Okay. Nuk foli asgjë ai, se më shumë foli ajo. Ajo e Eugjinit. Ajo e Eugjinit jam unë. Më fal. Më fal. Asgjë s'ta fare. Ajo s'le të flasë, kështu që s'ta gjë. Po si pas ka ai fare. Si pas keni dëgjuar. Si pas ka ai pas ka shku te Euro News, se ka lënë. Po çudi që s'kishte ndonjë gjë tjetër për të bërë, domethënë, nejse se do i hy pastaj bisedave të tjera. Kërkoj ndjes, ë. Jo, jo, e vetëm e Eugjinit jam unë. Pastaj se i bie të më thon mua Bora Kelis, s'më thon dot. Pse? Po s'më thon dot. Jo, jo. Jo, pra. Gocat e Kelit na thonë të dyjave. Gocat e Kelit, po. E ngjoj, dakor, më mirë. Kur është bani, jemi bani. Por, unë mendoj që intervista duhet të dëgjohen. Duhet të dëgjohen. Për të parë kush fletë më shumë. Pa tjetër, jo, dje pash Juve me Lazio. Fitoj Juve. Fitoj Juve? Po, urime. Po, do t'ishe... Po, e, pra. Po, dikur dhe do fitonin. Po, shë shë. Po, fitoni, kur fitoni një ekip futbol? Credo, morale. Atëherë, me qira fjalët e peshkimi apo? Patjetër. Peshkimin e breshë apo. Ç'a lloj sporti është ky peshkim? Peshkimi, meditimi. Futet të lëret me dorë. Edhe ky domethënë, e kuptoj. Por kjo është ndryshe pra se te mediton. Nuk ka aktivitet. Nuk e kuptoj, ë, ka plot njerëz domethënë, kjo është e kam unë gabim, pa dyshim, dhe më ma djetë djetë gafe rënd, por nuk e kuptoj se si njeri ju më të rrimë as një kalami. Me shpres, shpres e mba njeri ju. Nese bura të rrimë gjithmonë bas kalamit, por gjithë se si, dhe më kur rrimë me orë, orë të tërë. Po me shpres e mund të dali gjë. E, me të shpres e gjë, pas taj... E. Pat që vite... Ka loj peshkatar, dhe më ka peshkatar peshqish, ka peshkatar njerëzish, Gogol i famshëm shkruan të frymë të vdekura, peshkatar i shpirtrave, kështu me radhë. Ka dhe peshkatar dembel. Dembel? No, dembel duke në gjithë, dëmë, se ure në i vëndë dhe rinë. Po ka dembel sa do e s'ky? Dembel do t'je mund që i shkruan të dhej peshku në dyqan, për gjithë se si në të shorë. Më duk mua po e kishte fat. Po e kishte rritën e çarë. E kishte rritën e çarë. Po që? Si si rrieta opozitës më duhet. Keq ishin, keq ishin. Po peshkun e kap një. E pa, kap. Kap. Pa e tyre që e shumë prap. Dje ka qene ditë politike, shumë e rëndësishme, se arrova ta them. Po, po. Baftiari ka votu me dy dorë. Shqyrë që nuk i kërkuan tre vota, se do ta shtypë. Qingjimir pi dy nëna, po së shkë rasti. Ja, urdo. Qingji mirë pi dy nëna, apo së shkjo rasti? Së shkjo rasti që baba durë, të baba ftjarë në djena. Tani, kur e bën jetë dramatike me duart e tua? A, pra, ha. Nga peshkimit e... Po, pra. Êshtë kënga jo, baba ftjarë një i papajë? Isha kështu, e kam provuar unë këtë ndjesin. Më që shkur flokët vetë edhe qanë vetë. Po, po, dhe nuk di talësoj. Edhe ti e hapa të gishti një nga i vogli. Nuk e gjejnë atë fëshirë. Forcë, kanë shumë fëshirë. Po, pra, po, kanë, kanë, për të shkur flokët kanë. E shala si mbetë vesë kur të rrite që të bënë drama. Po, pra, po, më Fabi, po. Ti shkur flokët? Unë jo.
Kot si kam kaq bukur. Po, pra. I ke goxha të bukur. Tani duhet të flasim pak për mjekësinë, domthonë, sepse është periudhë smundjesh. Virozash. Un kam i besim të patundur që njeriu mund të shërohet me çaj. Me çaj. Sidomos kur shoh emisione në televizion. Okej. Vet me Rinostop. Po ti kombinosh të dyja? Është kombinoj, më efektive. Edhe kodein, domethënë. Të ka lënë një lloj kolle, domethënë. Edhe avull me dafin. Po, edhe avull me dafin. Edhe çaj rigoni, pastaj. Edhe çaj rigoni, domethënë. Tek ajo mulliri i kafes, atë pjesën poshtë, ajo që ka mbetur nga vitet, ajo ndoshta po u pi, domethënë. Pra janë mjekësi alternative, është e gjitha kjo. Pra ajo është e sigurt që është shumë efikase. Po, pra, po, pra, po. Marim hudra, i shtypim, i edhim pak harason dhe e bëjm çaj dhe pim nga i lug mjes për mjes. Po jo më burse, kjo është afrodiziak. Garantuar më veshka, do. Për afrodiziakët nuk flasim në këtë program, se është program gjesi, jo për gjëtë. Kur vim programet e natës... Po mi, për produkte folëm, për produkte. Nëjse, dhe më, por, ja, pse nuk duhet shkosh në një mjek alternativ. Siri. Gjuna. Apa, papa. Mos e provonin kusht e shpije, në gjitha rastet. Mos shkonit e mjeku për tila gjëra. Nuk është e rekomandushme. Jo, ka. Ka dhe mjek i marrin përsi për gjëra më të vështira se ka. Për shembo? Për ja, pyt doktorin i ka marrë përsi për pusi e damë. Dhe të rëzoj qeverin e shteteve të bashkuara. Ka shumë mjek i marrin gjëra përsi. Hajde rrugë. Po, pra, po, pra, po. Ka dhe njënë që shkojnë të doktori për të tekta mjekë, do me thëmë, për ndrejqur dhimbjën e kokës për të pushuar. Për kokë dhimbjën. Edhe është me këshu, me qekitë. A, me të goditur. Po, me goditja, ashtu deri, e kisha me të keshë. Metoda që pa me fëmija nuk është metoda që shkull flokët, sepse ajo dhimbje mund të kaloj dhimbje që kërë. Mund të ngjeresh pa flokë, po është tjetër gjë. Nëse, kjo, tani kemi filluar të mbjellim. A, oke, se është e modës. Po, po, më pëlqen shumë kur marr avionin dhe shkojnë në Itali. Dhe me thënë, 10-15 shiko vetëm ato pjesë të tu. Jam me atë shalin e tenisit që vendu në baldo. Më pëlqenë, e zami shumë. Të gjithë skuadër tenisit? Nuk e dija që bas turizmi dentar në Shqipëri është edhe turizmi i mbjelljes flokëve. Po, po. Shqipëria vjen e dyta pas Turqisë. Oh, më pëlqenë shumë ata tipat që i kam bjellë flokët deri këtu. Zvoglim balë. Dhe shkëm presim baluket. Dhe shkëm presim baluket. Dhe shkëm presim baluket. Pa tjetë. Gjitha do t'i bëjmë. Gjitha do t'i bëjmë. Poja, kur t'presësh këto, mos i hithë. Ku t'i qëj? I mbajmë për t'i shkëm. Nej, se, por, tani, mosha bënë verë. Edhe flokët bjen. Jo gjithmonë, prej moshës, por mosha bënë verë. Mosha bënë verë. Shumë qartë. Ka njerës të cilet u vjen dita dhe e konsiderojnë veten të moshuar. U plakëm. Të plakëm. Kur mbushin 39 vjeç. Po, pëlqejnë shumë ata mesoburat që për ta shmangur plakjen, kanë filluar të tërhiqen si goca, e para, dhe e dyta, luajnë flokë, pëlqejnë shumë. A, po, sidomos kur nuk i del boja, është fantastike. Mbajmend ata to. Del gjysmathin, gjysmathin. Mbajmend ata të opozitës lulit me një pako luajnë flokët 5-0. Po nuk i dhe dëmë, burë, hapës që të hapës, pastaj oksidohet. Nërsa këta të opozitës doktorit janë, nuk kemi financimet. Oke. Sepse duket financimet e lullit ishin pare ruse, dhe boja flokve. Nëjse, nuk ka... Shumë lidhje. Ka plot të mëshuar. Ka të mëshuar. Dhe të shojmë si e kalon ditën një i mëshuar. Mëshuar. Me siguri duke vëmë basta online. Amon me të ato Big Brother i të kom. Që farë humori. Pa farë nona. Edhe ndodhë. Deputet në të finë. Nuk është kejtë. Nuk e kishë menduar të shpërë në farë. Jo vetëm vizitën që bënë në të finë, po janë që janë, kalendet e motelet janë gjithën. A, ti ke marrë me lullë ande? Jo, akoma, do më thëmë. Por, dikur do nisemi, dikur do nisemi. Atere, kemi titujt kërësorë të gazetave. I kemi. Dje ka bo, ose dje ose par dje baci ka bo 69 vjeqë. A, edhe një qinë. Një datat historike, mo, se nësimë. Jo, unë harova ta uroj, atere të duhet. Nuk e që. Nuk ishe në ekran të thosh një publikisht. Po mi pa e thamë, në ekran të një, pra. Në ekran u bëft edhe 100. Pas ta i kemi një edicion të shkurtër të lajmesh. Po. Nga Romina.
Dhe më tej pastaj do të tregojmë histori një takim. Po, një takim pas 22 vitesh mes dy shokve të ushtrisë. Dhe bëhet fjalë në fakt për një takim të organizuar dhe realizuar nga Bedri Sadiku, ai është një person i apasionuar pas sporteve si alpinizmi, pas shiklizmit, është gjithashtu një aktor amator, është personazh i cili e marrin dhe ka spikatur nga këngëtarët VIPA në Kosovë sepse marrin për videoklipe. Dhe kjo video në fakt që ne ta ndjekim edhe ditën e sotme, ka bërë shumë përshtypje në rrjet, sepse takimi mes dy shokve ishte vërtet shumë i veçantë. Sot Bedriu na tregon se si është të takosh një mik pas 22 vitesh, sepse kishin humbur kontakte totalisht me njëri tjetrin, gjithashtu na tregon rreth jetës së tij, pse ai ka qenë pjesëmarrës disa herë në Stupcat, në Kosovë, dhe përse është gjithmonë aktiv në klipet, sidomos të VIP-ave, që kështu një personazh vërtet për të marrë shembull, le të themi, sepse për moshën që ka, është shumë aktiv. Ndërkohë do të vinë në studio pastaj drejtori i teatrit Kombëtar Altin Basha. Do flasim për shfaqjet më të që po kanë shumë sukses, kemi Çiftin Jer, që është një komedi me Olta Dakun dhe Erben Derhemin. Po. Por është rikthyer në skenë Luiza Gjuvani me Babysitter, jo vetëm Luiza Gjuvani, është një treshe fantastike, po. Është Gens Fuga dhe Ande Gjunga, po. është një kryevepër. Edhe kjo, pasi s'kam kohë këtë fundjavë, duhet me shku pa tjetër teatr. Ndërkohë të flasim dhe për kalendarin e teatrit kombëtar. Pa tjetër. Mirë. Pastaj, kemi Rudensin. Nga Shëbaja. Direkt. Kur kemi Rudens, nuk na vjen gjë në mendje, por Rudi Gega. A, Rudi Gega, e pra. Okay. Këngëtari i njohur, i cili sot ka nisur një jetë komplet të re, larg muzikës. Si një Rudi? A, po, po, po. A, pra. Të plasim për jetën e re në Shëbaja, karrierën. Dhe shkëpër të në muzika. Pra, ndaj me trova. E, se ka shumë mustashe dhe pak mikër poshtë. Po. Dhe më ndojnë e i tregoj i Rudi to. Ore, horoskopi. Të bërë më pas Rudi. A, mirë. Horoskopi vjen pas Rudi. Si është sot? Dashi sot dhe Virgjeresha. A, mi, da të mba. Si e të? Spatë një punë. Një minek të deshët. Deshët ka një ditë të mbushur pak me nervozizma. A, dashi e një u, i që mëndë, ajo. Po, s'ka gjë, nuk ka gjë. Diri në fund të ditës do jenë... Do i sjaroj gjë. Të zidur ashtë dhe gjë. Pa tjetër. Ka gjë pas zgjidhur. A kemi lënë ne ndonjëherë gjë pas zgjidhur? Një pyetje do të bëjmë. Eugjini kujt je? Pyetja e parë. Pyetja e parë. Ai do thotë tani jam babi Nikol, është i zgjedhur. Më pas Virgjeresha. Virgjeresha, po. Po këta. Duhet të flasin duke përdorur arsyen. Virgjerushët, ë? Dhe Virgjereshët. Bravo. Bravo. Arsyen. Në që kuptim, për shumë? Të mos flasin pa mënduar, të mëndojnë gjatë, dhe nëse hasim e dhe një gjë... Kemi zidur ne këtë gjë, ja rekomendojmë dhe virgjërishve. Virgjërishve, virgjërishve. Mos tisni fare, dhe më tisni. Hishtë, hishtë. Po, po. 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 Dhe më të gjithë pyrje për një unim me po. Oke. E mbyllëm. Për shdo gjë po? Do të shkosh deputet në Tufim, po. Më mirë, është më mirë. Është më mirë. Pastaj... Në studio do të kemi Luciano Bardhen. Luciano Bardhen është si maqërist. Jemi ndeshur të gjithë me deklaratat e ti në rrjetet sociale, që dhimbja e kokës nuk ekziston, prandaj nuk duhet të shkullim flokët, si ajo vajza e kokën. Fëmijët që kanë lindur pas viti 2020 kanë shfaqur disa probleme në bazë lidhen dhe me vaksina dhe me Covidin. Do t'i shpjegojmë të gjitha sot. Mirë, Luciano. Luciano me Albanin. Luciano me Albanin. Do t'a trëmbje të bani mirë. Dhe sot kemi supën e miqve. Po. Në rrët parë që të bëhet supa miqve, duhet kemi miq. Po, miq nuk mungojnë. Sidomos në BC, po. Dhe? Do dalë pa ka shumë kështu. Si do dalë? Për mi pëse që... Marisë Lorenza foton. Tani, pëse quhet supa e miqve kjo? Pëse mund t'a degustojnë fare kolaj e miqt? Ose kur na vinë miqë, bëtë kaj shpetë sa miqë, se kuptojnë fara që ne nuk e kemi bërë drekën. A, me qa ka kjo supa bërëma? Ka lëngëmishi. Lëngëmishi. Ka i gjallë. Gjallë. Ka mjellë. Do këtë disa bajame të bluara. Mendoj si për dekor. Dekor kishte kështu si... E, po qepë njoma... Si bista qepë është. Nuk kemi. Kemi bajame. Bajame. Qipolinët. A i heqë.
Cipollini. Do t'i shtojmë qumësht, kri, piper të kuq, piper të zi, shafran dhe majdanos. Po do i fuzim gjitha bashkë në një kohë, gulu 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 gulu. Jo, mendoj se fillimisht do bëhet si beshameli gjan pi mielli, pas do t'i shtojmë lëngun e mishit. Do duket sikur bëhet si çorb, në fakt. Si çorb, po. Çorb do t'i shtojmë lëngun e mishit edhe pak qumësht. Do ket brenda apo? Jo, pra, është për mish. Ne kemi gjën dje, kemi ruajtur lëngun për zot. A vetëm lëngë është e gjitha kjo? Do si lëngë trash. Lëngë trash. Më thënë që po ta bësh ndrekta, a është ndarkë, është për të suvatu humorin. Po, po, po. Dele pure. E, kuptoj, qartë, e qartë. Mirë, ta filloj me gazetat? Po, si thua ti? Po, e nisë. Po, e nisë.